mende, më mende. Ato. Më mirë pak poshtë lutem. Një fajë pak këtu. Një minutë. E shef këtu pasën kujtës varfën? Varfën këtu e shef? Oke. Tani, do kujem një krim. Një falë likshme, po. Se ke këtë toni? Se në zbjekte, e falë pinsa tjeta. E këto pinsa të ani? E ka me polisia, po të përmë një kare na polisia. E këto pinsa, e do shenë teli. Këtë toni? Ja. Nuk e të përshë, nuk e të përshë. Kam të gjelarë si me gjithë rjetëli, nuk do mjë.